Aferin. O, flutra. Qysh je? Mirë, ti? Una? Qysh me thonë? As mirë, as keq. Po, Nashta, rruga këtë pare? Qëtash i ma mirë. Me thonë drejtën, bash nuk e prita heq ta. Qysh je ti? Po, mirë, po kesh të shku te kruni, që e nona me mu shuj, e dita që të gjoj qëtu. Për që ato edhe i rash një pare. Tash bile edhe të shoh. Mirë, ke bo shumë. Ma ke ndreq ditën, se. Se fort, fort kesh më të shumë. Po pse po mërzitesh, a m'ki mu, s'u mërzit. Po be Flutër e di që të kam. Po du me të pos sa ma nga. Edhe po du me të po për dit. Po bohen ka 2-3 dit. Ka një herë, s'po muj me të po e. Dal që tu, rri vet. Ty bas një llaf në kanë s'muj me ndru. Po ani se i vjen dita, edhe për ato. Unë s'më po dal tash bash për dit, se edhe nona po mbet ku po shkon që po vonohesh. Veç që shto ka njerë kur po shkoj te kruni me mu shuj. Jam ka boj sabër boll, me orë që e di që a unë e pe kërkoj. Po, s'po foli ma mirë që. Po ani se, edhe naj dit ani, mi që mësit, edhe bëhet mirë. Ki, pse mu mërzit? Se të me mujtë sot t'i qaj. Edhe nuk e la këtë punë ma gatë heq. Ashtu kështu po rri vet, bile e di që t'kam ngat, e di që t'kam të shtëpia, edhe punën si punë që e bëj kam e bo me vullnet. Po, e ujë për shkrim me musha? Po, nona më qoj, bile më tha mu s'u vano shumë. Po thash, hajde hajde se s'vonuna. E, ku qkoj të shtëpia, do të mi thonë, e zati ta naj shoqet e kruni. Se tani më njëherë po mbet. O qi ku mete. Po bëhet marak edhe ajo. O, vëlla, e di që i bëhet marak, se nuk është lehtë me ka përcy këtë mal këtu e me dalë të kruni. A i thujnë ditën s'ko kur gja, po hec e besoj tash. O, kur gjë nuk më gjenë ju. Për teri sa më ki mu që të pare, ty s'ka me gjithë kur gja. Hiq më s'u bon marak. Po ti që disa ditë si orë të kruni be. Po nona ke diçka pak pa qef, s'mu isha me lanë vetë. Me nëzi sot u bona me dalë. Po be Flutër, po ti e di që unë kam qef me të po. Ani bili, mos musha me nejt nga ti, qëtu bili veç të shohë një herë. Edhe unë kam qef me të po tyje. Po nuk po muj me dalë bash për ditë, po do mi bo punë të shtëpisë. Edhe tash ka dalë pranvera, po do të me dalë edhe në bahçe. Edhe nona mos po mund me shku të gjoja. Krejt vetë po do të më bo. Me thonë drejten, edhe unë qëtu pi rrej shtëpis, jo më ka thirr një shok, jo ko me dalë qëtu e atje atje, veç kaq të me ta mësu edhe kohën, se çfarë kohë e vjen. Po kur e posha që ti s'po del, unë e vet, boll rëndë, valla be Flutër, boll rëndë. Pa edhe mu po më vjen rëndë që s'po të shoh. Që? Valla, qa dhe që s'po të shoh, po më duket dita shumë e votë. Po kam qef me të po për ditë. Inshallah, sa ma frek jemi veç bashkë. Edhe bomi se shumë rëndë qëtu. Me të kallzu drejtën shumë rëndë. Po pek baba shka shëklë dhe kallamoq, që shumë i du që ju. Që. Edhe nuk e di që ku marrë qëtu se s'ka mu kry. Hajtë se nuk thet ku gjë. Për tet pa. Po, shto janë mësu krej me bërtit. Po edhe ai s'po ko qef mu largu dhe unë për shtëpisë. Ko qef, tanë kohë mu kon ka shtëpia, tanë kohë një bënë qita, e bënë qato. Pi duk na që jam shumë i ri, e nuk pi di sanet. Që ma mirë nuk, ti nuk e di që shka jam tu bo. E dim pa bajë që e bo për martesë. Me në naj që si bo. Nashta edhe kur t'i kallzoj nonës, gëzohet çfarë dhondre. Po besoj që ka m'u gëzu. Edhe po ta e besën se ko me ta zdrit ftyrën, se çfarë djali jam. Të t'jesh i bindur. Djalë po po alta veç edhe nusën e ki t'mirë. Me nafakë ishe kon. Shka që nafakë, që veç unë e di çfarë nuse kam. Po këshër më si flutër i, si flutër që fluturon. Po edhe emrin qashtu e kam. Po, ai që ta ka lënë emrin, e ka di çfarë emri me të lënë, se ka po çfarë çike je. E mon men kur pata po për herë t'parë. Qysh u kon dimër në borë. Veç, valla, kur të pata po. Pranverë m'u ka duk. Ani unë dojsha me i muhabet me ty, e ke i dhonë ke zor, mos më fol heq. Ruju, se po na sheh najkush, ruju mos më sjell problem. Po, s'kisha qa me më po najkush. Unë pata shku te kroni me mu shu. E te nuk e di pse u silla një pari. Mos ke dalë me këqyr naj çikë tjetër. Jo, Flutër. Unë dal heci shumë kështu nëpër mal. Po, e mira e punit e mira. Po, rastisht pash. Thash, hajt ta këqyri kujna është kjo çikë. E kajt është, po që. Ka kon kismeti me ardhën aty edhe ti mund po mua. E po, valla, shyqyr që të pash. Njëherë, s'dojsha as me të fol, valla. Se tash po më sheh najkush i kallzon nonës. Ajo menjëherë më bërtet. Nuk ka sen që mua të më mojt më shef. Sado që i këshy me ik, me më shejt në sen, badihava. Mirret vesh. Edhe kjo puna e jeme dhe jutja nuk është diçka që duhet më më shejt. Si ke dynjaja. Po, ama unë nuk të njofsha atëherë dhe s'kisha qa bash me marrë vesh nona menjëherë. Ti e din që babë s'kam. Tani menjëherë kishin dalë fjalë. Po, qëtu pak është keq, po mas e ki nonën, e i zavendëson krejt. Edhe është mirë edhe pse nashta s'ko qef, po është mirë mi kallzu pak a shumë. Kallzaj, se s'bahet beti as noni. Ka me ardhë dita që ashtu kështu kemi kallzu. E te, a i ke kallzu nonës tone? Po ai mi u kallzu halo si kum kallzu, po nona si nonë. Aja gjithmonë menon për të mirë. Po, Edhe nashta si dokna. Po cila nonë shkon edhe i thot djalit që s'po m'doket që kjo nuse në rëmë. Po, ama secila nonë ka qef ma të mirën për djalin e vet. Po aja ka m'u gëzu që unë veç vet që e kum gjetë edhe ja kum qetë. Ama këtu në katun e ka qika shumë të mira. Për besë halo taku në njënë për ty në s'kam. Po të betohna qëtu se nuk jam tu t'rrejt. Rastisht poshtë, rastisht më pëlqeve edhe që. Unë prita që po thu ma të mirën e kam unë. Po ma e mira jo i Flutër. Ma e mira i. Mu nuk më dohet kurgja tjetër. Sa nuk më dohet. Kallzo edhe ma herët. Kurgja nuk është të më hydh as me punu, as me fitu, as me bo diçka. Po ama duhesh me punu, se pa punu kurgja s'ka. Kurkush nuk vjen me t'i bo punë tyje. Unë në gjej kur dush, po ty nuk po muj me t'gjetë. Po, ama, unë s'kam qef me pas burrin demel. Nuk jam bash demel që po më bën, ja. Ju bo demel që tash. Masi jena njoftu na dy se s'jam bash demel. Po të nguci pak se për i zoti e di që je. Edhe po më duket që qëto boll e kryta, për sot është boll. Dona me shku me mu shtresin edhe me çu te mullini me blu. Qështu më tha baba, bili para aksham. Ani, ani, shko mos prita, se babën dosh me ngu. Shyqyr që i ki prindët. Po, po, mirë janë edhe ata shyqyr zotit. Po çka me bo tash? Na forta që pushka na hija ju. Ko burrat fort vëlla. Po fill qa do herë aty pari. Po jo për të keq. Kom pasor nërë, kom pas ly punë që aty. Po më ka pas prit shumë keq. E ka të nori ju. S'do i ke më më pagu sa do isha unë. Hajt se punë ka sa dush. Ma mirë rri ka shpia, këqyri punë të shpis, nimoj babës të. Se edhe ai vetë gjynah nuk mundet mi kry krejt. Tash dush me dal nëpër ara. Po tash ma shumë të qilë puna sa peshe edhe ka koha pranverës. Po valla, sot kur u çova në sabah. Po valla boll mirë që ka dal pranvera. Ty qysh po ki vullnet edhe mu çu n'sabah. Kur pesha që ka dal dilli, dita mirë. Se boll majti dimër, a do kon ftoft. Ka. Edhe pash dimër, së ndajsha te kroni. Po tash e ki hala ma let. Se del vera, vje kjo pranvera koha nxehet. Dolin lulet. Di që është se tu është në shpia. Po veç edhe pun ka ma shumë. Pa be flutër. Aq sa pun keni jo. Qa me bo na? Na kena punë shumë. Tash si t'ja nismi mo mos dina mu nol. Ani, mësë pa mëra kësone, punë të dynjas mi pos, apet, e gjoj pak vakt edhe dalë që. Vlla be flutër boll jam të ta pos gajle. Se nuk mërzitesh veç ti, edhe unë mërzitna. Po i si të bëhet qështu, ka një javë mos me të po vëlla boll keq. Shumë keq. Mos u po rrit ashtu ti ton kohën veç me një vend dhe të të lyp. Me di që vjen, atë që e boj men bile. Po kur pe di që s'po muj me të zatel, shumë keq. Ani se s'mërzitesh veç ti, edhe unë po mërzitna. Kam qef me të po ma shpesh, po. Ti mos harro që të kohë, si sot. Mu gjithë qëtu më shenë. Ai najherë nashta thënë rrugën del që raka, po s'besoj. Jo valla kur e di që e qëtone, veç e këni i pi. Po, mu që unë se edhe nona bëhet marak, të mja qu ujin. A nëse nesër vi të shape. O, be flutër, po kam qef me nejt hala. Po, Po s'po kam vakt unë ma shumë. Edhe të shko te shpia e nimoj babës. Se edhe ki me qu me blu. Po Hajt, vëlla, hajt mos se të më za akshame, bile edhe më. që nesër apet. Mos të më harrove, dhija. Motra jeme? Oj, motër. Shka ki lo motra, shka u bo moj? Shka ki moj? Dola me, me shëtit, se s'më rreke. Thash hajde dal pak se moti i mirë. Tu kalu anej në Kaharat. E pash një djalë e një çikë. Edhe më dok pak si afrime. Tu shku për rreth. Pe shoh që afrimi është po afrona, po afrona. Pe shoh me një çikë. Ish besatu me një çikë afrime. Oj, motër nashta e ka naj sen. Oh, jo, bre motër. Çfarë të pat me ato u vreshin? Ajo u knaqke duke ish me të. O, zoti madh, çka më ka gjetë. Pak, a, a më se njoftë atë çikën? O, jo, i motër po garant. Asaj mahallës tjetër është, s'ka pas ku më A kanë një tjetër. motër shka e mush frym, ka oh. A si ti po vetën çfarë derexhe ke ardha? Oj, motra, jam ku mos më mush fryma si të po çka më ka gjetë mu. Ma bre motra me kështu me bo për një djallë, se ka djem sa dush. O, zoti madh, si çka po jena më ashtu. O, shpirti këtë më kallë kur e pash ashtu. Oj motra jeme po ti as nuk e njef çfarë djali është, ti veç shka peshe për to. Ti as nuk e di far familjes është, a ka dalë më së ngot, se bëhet zgjidhja për këtë Po punë. çfarë zgjidhje i motrën, aty i poshtë besatu s'ka më këtu zgjidhje. Mi po në të njëjtën ato bashkë, me më kallë shpirti mu sa të rrnoj, sa të marr frymë. Jo vallaj nuk ko me nuk ko me bë motra jote me të lënë ty gjithë ymrin ti me vajtu e më t'u kallë zemra jote. Po ngë që të motrën tonë shka po të tham edhe mos vajto. Bëno e fort, ai tu marr vesh, qërëm. Kina me shku te ajo India Sabile, edhe e di unë çfarë muhabeti foli me to. Po i motër kena- lej këtë sene, veç kishe për ma jep mu mërzin. S'ka këtu muhabete që muhabete. Atë e kishin kry. Garant që tash ka me qu edhe fjale, ka me marrë për gru, ka me O marrë tu. vallaj sa të shike motra jote që to, mos më thofshin, kena me shku të një ven e të motra jote. Se ty be, as djall s'ka me shku ka rrufishta me zvete. Aj djall, se mos të ti jo, ti s'ka vokali kërkujna. Vallaj motra jem këtë çka i të thonë veç llafe, llafe të grave, se s'ndohon kurr. Unë që e pash që i kesh kjo që shfaqen ato, nesër mas nesër veç kime një që ka kristu pani për ta. Aj motra jeme, te dashte ka ke tu vajtu ta as frim s'u ka ketu ngi mirë. Unë po të tham, po sho, po shkojnë edhe pak që to, e fulmi, edhe pak e shkojnë atë India Sabile e mormi do ujë e tani te din. Çka bojna, mos më shtë me fol ma hi. Se te e një motrën tone çfarë. Se qaj të ka mujtë mu bo bashkë me qatë qik, prej e motrën ku ma hallë. E motër po thu që më nuk mi bo naj sen India Sabile. Po hajt, po se s'është as e para as e fundit. India Sabile sa venat i ka rahatu e sa venat i ka prishe. Uhu, mja nisë është e mutrame. Me Vallaj, desë bre, më motër, të Ka i posh atë që ashtu që shu, që të dëshin njërin tjetrin, Po, vështirë hajde, edhe bre, uji që i bën naj motër. sen këtë në. U, hatja e do kryesorja. Ai më ka një ju, të ju i asoj. Vallaj bre motër vështirë të më duk shumë, që s'di, krejt trupi më ka lodh kur i pash, krejt zemra më ka li kështu. Që merë vite me të mirë. Krena i dovë. Mos pak se, se ne pa lidhje, se nuk të kanë hije tyje. Ai motër, ti me pas po në kënë që e dën, qysh kishe bo? Edhe ty shusjone, bile ma keqësione ishe bo sot njane ty. Po që mos po më gjonë kur gjë. As u fejuva, as u martuva, qëto me ta. Po s'm ka një vjet, as tyje. As muj motër s'm ka një gvjet, po s'po du me kërkënën e tjetër. Ti e din që gjithë që ato e kom desht. Edhe une me dal orave me po atë që u të besatu me dikën tjetër. Se vëlloj s'kish më rën. Trupi më një vend se kam rën. A pre motra me qfa krye ki edhe te. Po ka dalë se bohon krej, ai për një ditë nashta nuk muhet më bo. Po shkon do ditë, do ditë, do ditë edhe bohet gjithçka, nuk E nashti ka s- qare po bo mirë. Nashti s'ka me shku as një ditë e kur s'ka më bo mirë. Ku motra me mos thua me kështu me stresu vetin, me prish vetin, me prun këtë derexhe, ka ke bo e zez, as frymë s'u ka ke tu ngi për vete. Mu shka ki? Nalu E, pak motra jem. me nëhë, shka me bo, qysh me ja bo, unë po të tham, shkojna dhe Ti e din që çka do të me bo. E dina na shka bojna me ta, që su do që i kryet dy java, kryet një muje, me qa qik, hajde pështjon ku jam, a mos më thuj ma motër. Ti e din çka do të me bo për të mirë. Po e kom merakin apo bot as po bot. Sa të në bashk mi pa, unë kom u tranu. A ishte i farë qike ja? Po ai type, së që e pash për të mirë kështu në fytyrë, po prej larg nam deri dikon. Po ai normal e motra, ai normal që s'ma shkon, po i nati boll kur i pash. Hajt hajt mutër se, se cila është e jashme për veti, që ka folë Zoti. Po, Hajt motër edhe që të ama thuma edhe ti. Se pak unë e nervoz, se kokë na më mi thonë që të lafe. Moj motra jote nuk të ti thonë për inati, po nuk ban se e ka folë Zoti që ashtu tash, s'um ja ki inati ti për pamje. S'pja kom inatin motër për pamje, se për pamje s'ka mi... Po Kërkush normal s'mundet se me ma ajo- shku ajo- për pamje. Se është sikur motra jeme, dy mitra e gate, mirë feles rrugën. Po ti, qështo, e po qështo kam qatë me të po, tu Haj kish. motër, po... Tu kesh, po kesh, po... Ka pe menoj prap kur po mbin mend. A pre motra, majtë se po të miro sa ta kish motrën që to, kur mos u galar për kur gjo, atë punë leja motrës tone krejt n'dorë. Po kush dreqi ko ka ajo qikë qysh me morë vesh. Vallaj, nesërit me dalë që aty të arat, hajde me mu se bashkë kena mi po. Sa të që jem të e pa, në atë çdo ditë ishin të dalë. Ai, a të kam pat aty a? Jo, motër, jo se jena kritona, shane e na për... Si jam vrejt se ishe na për mal. Qfar ti, qfar të pa me? A i ta më puna me edhe me më pas pa. E që atëherë tani kur ishin doja e kishin ditë se kush ja ka bo. Se po na ninja i kush. Po kush Tani ka bëhet ka e me ditë farë sesa. fisi e çfarë ma hove. Vallaj. Po po puna për më tut. Jo bre motra e me mos të tot, ai djal ka mu kanë ju të deri në fund. Deri pikën e fundit. A po do me dit, edhe ka u bo shumë shpejt. Vallaj bre motër unë i mytën veç që qaj ingji jëm të e majt. Me bo mos me bo dhe ajo sen, kur ma atë s'kan më nda. Oj motra jeme, shka ki, moj, mere pak vetën me të mirë. Ai motër po se të më jam marrë me të mirë hiq valla. Po të se po që të si trupi si thupër. Unë e të kallzova që ajo i ka ratu pale soveta. E pale sovet janë dae, po pak janë dashte i kanë prish, po në fund i ka bashku, nashta kanë hek, kanë hek, po për një kru, kanë ra apet bashkë janë bo. Tash i ti mos u qu pesh. Ti E, si mo, që tra, është veç njëra peshës më mu kanë. vetën tonë e me të pa frimin, pa kur gjo me tani. Mos thuj ashtu i motër se veç me menu zemra po më kallët. Po po menoj më se e më e madhe se te i ditu sene. Ai veç më kon t'i ndaj një herë. Unë motra, Ta di qaj motra se ka veç ti kërkon. më kona i lumë të palë shka bajnë këtë dynja. Veç ty e me të po të kesh, e me të po rahat, e me krejt tona të mirat. Veç ty e. Ai motër, veç më kon t'i ndaj. E mos ta shën një herë afrimin mas një qik. E për mu, e një vjetë të dy me met, mas dy, tri vjetë, a pale sa mu besatu me tonë e gajle, se kam veç nuk du me pa me kërkon ai motër. Se s'po moj qështu. E kur e di bile që se ka kërkon, them hajt se pre e presun atë. Po ju ai prit sot prit nesër, po mos tani se as një vjet, as dy, as tri. Po s'ka më shku as dy javë ti që atë keme marrë. Ta ka bo zoti ymër e kismet, ti me që atë kime konë. Po, unë nuk e di edhe te që mujtë mu besatu e më dashuru me to ti kur s'dal kur me to i mutër. Ai motër ti këtë sen e ke ditë ma ti. Ti e Po, di që do, gjithën e po, kom po, dasht po, atë. Bashkë As- një herë po nona, po menoj, po tham, qysh mundet mu dashuru njeri veç të po. E po po dashuroj ka valla. Do do t'ja bo sa ma shpejt qarën qësaj puna. Jo, Ose ti në qare, kur rahat s'ka s'kam shku me met. motra, që edhe pak po shojna, se jam diçka e ladht, e mi ka lodh pak syn që ke marime, e të po shojna edhe në pak, se vallaj, kena me shku, po edhe të bëhet pak motër aksham se. Ti bin, Po, bin po, po, të këshia aksham, ju mo, veç. çfarë ti? Me bo Ai me më dal- veç të shkej deri në soja, mo, Llofët. që shtojnë, Ai- kërë, se të kthehet keri, mo, llofët. Ata krejt e din që Inxhja çfarë punë bën, e më na po tash midis dite të shkuta ajo. Ai ty bën dal zonë zin tre katune. Qysh ju Ai dhunja s- të shku me maj gjinje me ujë, ty pisik far. Ty pisik far. Do të me shku pak ma vonë që atëherë ku të rrot, pak dalim e s'na sheh kërkush. E jo po që atëherë valla ku e maj mi që atëherë, të zonë të bo terre, akshami të rae. Inshallah dhe ja aty është së shku në ikon. A nuk është në Inshallah. zonë me në ikon, se garant ato shkojnë plot. Po i më trame qysh më nuk shkuj, unë i Sabiri e, e një mati, këtë gjaku e një. U, hush ka kallëzon India Sabile, ti kur gjo s'ki, kur gjo nuk ki, shka vin, tha, ku, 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 ku. S'po më i pato, po du me myt vetën, s'po më i pato, po du me myt vetën. Tha, Allah, as kam nuk hajnë, bërë as me nuk myt pi, tha, vetën që- shkojnë bon, qysh do, tha, tu dek, tha, veç që atë koce, tha, në drop. Tha, nuk e di, tha, une, për një djallë me prish vetën, deri ato qika, tha, me amu bon në qatë derexhe. Nuk e di. Ajo kur gjo, ty e ti kur gjo s'ki. Shka mos, me shka mos, shka mos, shka mos, shka mos. Tha, vja, tha, grua e martume, nuk pe du burrin, e, nuk pe du fëmin, pe du dikan tjetër, ma kollë shpyrtin, ma përbej barkin. Tha, unë nuk po di shka mi bo, mi u bo keq. Po tu, tha, mi bo mirë. A pet, ka njerë, tha, po do të një mshil syt. Në qatë punë e kam, më po, tha. sheh syt. E sidomos për mu. Po i motra jem, po me fëmi me gjinja janë të ndo, me fëmi. Jo të mirë e ki, po. Janë t'i lënë jetima me none, me babë. Po leti që s'ka i fëmi as kur gjo. Po kur i pash ashtu diqysh më dokën që kur s'kan më nda, qatë shumë më Po hajt bre mutër, hajt edhe ti që të vetën pra në pozitë sa soj qikës. Ti ti shekon me to të kish paje ty e. Po ti po pak ja ja u besa tu si ka as dy, dy tri ditë që u E besa tu. motër, kam ti mu. Po dalëm të e borre, po këshyrën, po fshinën e i sen, e kësi të botë pak aksham, ja therë më ne. Hajde mutër, hajde, hajde, hajde hajde se- ty e veç me dal, me dal. Erdha une. Erdhi bie, po vani u shumë bre. Valla bash jam jo. Po i bi shumë u vani u bre. Po jon, ka gjatë një copë udhe po të të me ecë. Larg. Edhe të kruni e zatita Shqipen e dadësojshe. Që? Po valla. Jena kloq mua be. Që shishin? Mi mirë të ka bo të fola shumë. Ta veç, jam irnu pak se s'po dili heq me ne. Po i bi i fillun e ti tash, së di. Je që s'kina qef, po së po bo me shku. Po, qëtaj të dojtë pranvera, shkujna na i dit na jena. Shkujna, që shishin e, shka thekja. Mirë, mirë, ishin A u i krejt. shkon të mushë dhe? Po, e kishu dadojshe me mu shuj, edhe na i dit. Se ishë dhonë Shqipja. Umaj, Valla e thonë, ashtu nuk e veta, qysh e tek, veç dhe ka tonë që të nga. Qëto ngati, ishë veni mirë, ajo i livdoj, valla. Valla i shoh dhe i bi edhe te zoni vend mirë. Po, e na, kur ti i kish smet. Pak edhe ky smetit Shqipërish vetë. Po dhe po. Atë lojnë ndaj kush nuda, atë fol ndaj kush, atë. E shen ai kanë. Jo, ata mëset po vinë rend, po... Mos ma merr menja se... Jo, na çfarë mëse të po vime. Nuk po duan ato vene që po m'i gjojnë ata. Jo, jo, ato vene vëlla të mirë, po s'të kom thonë se thesha je e re, s'po du me ta shti nër men. Ma mirë me gjetë vetë. Po, ku me gjetë i bi vetë tash? Ah. Po, s'po di na qysh me të kallzu. Një ditë, ma mate, a di që më ke që të këroni me mu shuj? Po. Edhe, fill vetë kesh, as një qikë s'i shkon. Të na? I shkon një djalë. Të shku dhe në katon që ati poshtë. Të na thënë i sen? Po, unë nali, unë vetë ke për bacin islam se s'ja di ke shpijën. Një herë s'doshta mi ful heq, valla. Po tash nashta se se njafsha i non jabanxhi. Po tash nashta e ka hupu udhën se din e i kallzova. Veç boll i mirë i shkon. Tani e kom pa edhe nja dy tri herë. Në të thënë i sena? Ai e kesh veç nanën edhe babën, djalë hasreti, as kesh motra as kugjo veç vet. Që? Po. Po i bi, ka dole do të me vetë, mos u ngut. Po më thonë. Pa një farë djali është. Ai i mirë, punëtor, punon. I nimon babës vet. Po me vetë e bi dikun dikun, se di që shina të na dyja, po na mashtra dikush. Po jo, i nas, qa ko me të mashtru? Po s'po du e bi ti mu provu. Me vetë. Hajde, nonse. Qa ta ka shkru zoti Ko ka hasret e ko ka fut me babë me nonë. Po valla, edhe me po, i ja, shumë i mirë. Të na të ka pëlqy ty e? Po, valla, më ka pëlqy pak. Po i bi të vetë mi bese të të na përsharën e konë. Vela im tha, kallzojna në stane mi një herë. Që, që, po e po që u vanove. Se tha, ti qoj mësed, bile. Ani bi, ani po na do të mu këqyr me vetë. Kush e te ka e, ja këqyr pak rrethin. Po, i non. Se njeri po sharrohet, nuk po du mu provu. Hajde, non, mësë ban marak. Nuk u bi këtu. Bune tash marak. Se të për me, të shështetua do jenë martua do jenë dhanta, po që? Po, valla. Po në duke është hala që i... Aty në ju kam bo fëmija. Po, po, bre, bi, po, po, të vesme, bre. Po, halo i non se vesme, po. Hajtë se kërkush kur gjë keq nuk thot. Se djali boll i mirë është i zoti. Krejt punë t'i din. Një bi sheqer, Tara sheqer, punë t'i po. ban. Tash ma shtini një gojle. Po pse oj non? Hajtë nuk lanë ty vetë, mos u ba marak. Jo, jo, shumë ti rahato për veti. Ti rahato Heq, mos mos u ba për veti, marak se une të kam ty si të rahatohesh ti, une edhe ma mirë jam. E më i bi, më tuk që po të mu, më njëherë. A, fële me ka emrin. Që, e gëzuft, Po, Valla me bi, inshallah shka unë mirë e ma mirë, Zotit qëtë e të bon. Inshallah, i non, inshallah. Që që të kam ty e. Të po s'kam bo dur topët të krymi dhe. Po i non të mu shta me ujë. Ja, po jem të pa që të vanu të do det, po ama t'ja keni nisa. Mati, mati. Ish, bi inshallah është hajr. I non, nuk të qa me të kallzu të isha punë puna i sten. Bi s'ka më shumë me thonë, po, po të të na që e di, po sharrujnë në konë, po që ato e kam ne, se i, mos i pelivdën ti, tash do të me pak me vjetë edhe Ani, këshyrë, unë s'ta prishi qefin. Ani ty vetë, thuj kën, kujna dushtet vetë, mo. E djali i zoti punëtor. Inshallah është hajri bi. Edhe ti me aty është. Se në ty të kam. Kërkan nga vetë s'e kam. Vetë ty je. Inshallah kam qef me ni shka mirë e ma mirë trup tëmën. Edhe për atë djalë, inshallah është insan. Hmm. Inshallah, inan, inshallah. Po dhe po më duket që hala je fëmi. E me bi. E që ka të të soj që ka fillu, ha? Po, inan, po. Qa me bo? Qëta kam kismet? Edhe me bi. Sa hura po rritni, sa hura me gole. Kur, gole tash s'kan mu me hjek, heq. Për kur gjë? Kur? Hajde një herë më të rrite, hajde më ta gjithë venin. Njeri me gole është dajmë. Gjithë. Kur golet s'i ikën. Na herë ma pak, na herë ma shumë. Edhe më të plok fëmija i ki fëmi. Nana. O, më i bi. Po më duket që të ka marrë. Jo, inan, jo, se nuk shkoj. Ja. Këtu jam, halo. Inshallah, bi një herë ka dale. Të këqymi dvetmi. Po se di me qu, na i daj me vetë. Pa, ne nan, ti qysh dush. Po, mos u ngut edhe naj ditë. Po tash si që dikush të kryni tash... Jo, inan, jo, se nuk dal. Shko, shkon me mushu e vjen. Të na të qujnë halki edhe ma keq. Që ka filonit pa babë. Për me nanë, që në në vetë e ka qitë. Çka s'thujnë? Hajde, inan, mos u ba marak, se nuk fol kërkush. Edhe më folshin ti e di çfarë çikë e ki. Babi, ma keri tash një golet mirë. Ja. Qëto punuaj djali? Po, një ma babës vetë qëto ka shpia, na për ora, me gja. Qëto punë, në? Dikur pasani paskën. Po, kishin boll, vëlla. Inshallah fill hajri bi është. E të rahaton Zoti. Kishin gja shumë e toka. Kej pi punojshin. Po dhe po se qëtu. Tash shaj që po kapi. Po lodhet e pas e te të vje me hangër, shpyti i del. Po edhe pa punu nuk ka. Po valla, kërkush nuk të man. Ja. Kur ka me dole? Valla më motër bash më lodhën u vlla. Apo se si po të A që që ke kësajde e ke pa ata, po e ke pa? Po që të ko normal ai del kënaj. Veç kështu ti që atë, si tinza. Po nuk jam tu pa kurgjo. E motër se ka qare pa dole ai, po nga mu, e tu një. Kur t'ja ma e si tinza, e kur t'ja qesh mos më vrejt, se boni na thu kush. Na Mos, ka... mos ka pa dit aty e që e ke fotu në atë qimë. Pre motër, se s'më ka pa mu. Po një më të thonë veç te. Po Ty që po duket që- që s'ka pa, por ashtë ai t'ka pa. Jo, motër, jo, çfarë të po me atë ishim konë të kënaq për vete me më pa mu. Edhe nga nga, diçka po bojmë. Që ka lëna i kënej? Po pa hajde Nga- me po, i të motër. sone di, veç ta bëj, erdha ti të lap duk. S'ke nevojë që sa s'ka me Inshallah bo mos kurgjo. po nale. Hajde ti me motër mos tani. Oh, sa ka alo, kure. Kur t'jen aj, unë kishe po ecë. Ai lordh. E motër, maj, merri ujin, merri në dorë. Aj, be motër, se ty Motër, kap merre se më bo me ardh tash. Kap maj në dorë, e se të vjen, ecëm na edhe. Në dorë, Tani kishe, tani kishe për zonë, ecëm nga e motrën të. E ku po do me shku tash? Po e motër. Si të vjen ai na ecëm. Tani pe din ti që shpja bojmë. Aj, tana me hec, ai nuk na sheh. Po e motër që tu edhe tani veç piju. Se po na një. Qa Aj, bo? motra A je mirë? jam, po shka u A je mirë? moj. Oh, koma. Çka u bo? Ma ka dal, ka dal se mos e ka thonë Që unë e një majo, e një majo, pa, kada, kada. Kada, kada, shka u bo, mëna, shka u bo. Shumë, ole qëto, ole, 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 ole. Oh, Ha. A je ma mirë tash? oh, pak më mirë, po shumë kam dhanë. Ko me nevrojta? Po, s'ti që në zuna. Qita punë e ty, po olo, olo se u lodhe. Po, ju, ju, po thash, një moj, thash, nashta e ke vra komën shumë. Jo bre se më ka lanë. Veç duna me pushu. Aj, motra jam, aj të muta, je ma mirë. Pak ma mirë i motër. Qëtu, a? Po. Olo Rre të që njerë, është, olo se rre. qita punë. Nalë, nalë. Ata, ata ngjeshi pak. E se më ka lanë, olo, olo mos u lodh. Uj. Po i valloj thash, një moj bese. Qa u bo kështu? Faleminderit që më nimove se ka shtu met. O, zoti ma. Po të pushoj pak e më ka lanë. Apo, a je ma mirë tash? Po, po, ma mirë. E Allah shqyqyr. Ty be thash, a u bon, kështu kalu ty be rrugës, thash. Jo mos tani. Po, qëre, tash ndodhin këto sene, ndodhin, po det, duhet njeri kur qohet aty pi vendi, duhet me këshyr ka njerë, se a peshe pas ka gore, pas ka shka mas këtu. Inshallah më ka lanë. Po ata ngjeshi pak, se nashta unë e fort mirë di me frimë. Mos e ke të zdrejt, Po se di, inshallah s'ma ka gjetë deri që aty. ma lujt ta këshyrën e. Që të po të dhama? Po, Po vëllai, e kom di që e ke, e ke pesdredha, peshe. Që që e ke zonë këtu sa keq kom. hajt hajt mos u lodh dhe ti dhe ti. Jo, më rënë më lodh s'lodhna, po veç ti inshallah bën më mirë. Po, Shlo e po, komën mos ka tani. dolë, shtë mos livrit shumë se ta na të dherë. Jo, jo. Po ti e kaj ti, këti katuni to, a? Po, ti kojti s'pas na po kur. Po ti be dhone që të pari silna, po kur post pas na. As unë ty be. Ash vjen shpesh kënej. So dhe bash shpesh i vi, po kur të kam punë që të pari ka njerë hi, që të dalë për shkurt. Po e që ti be, edhe mu ka njerë më zonë të taksirate ka se priti heq. Hajt se. A i mirë që qillova one. A Po është s'me qysh pas që qëllove qëllu. ti se kuk në konë të metën a. Po i valloj të kallzova dhe porës be këshërbe se valloj shumë keq është me hic. Se qyre njeri e ze komën keq mund në shëllë me thy. Jo, po. Po që qysh që qëllove ti këtë. A ne, a del shpesh të kronit e? Po i dali, dali. Dali kur të kam nevojë që të me mush në uje në diçka e. Për tjetër sen s'po del qa? a? Po jo be vallaj, që të veç kur të kam punë se. S'dal A, kështu nese. shumë. Në është ish për shishëm prap, po. Së në të kroni vi çdo ditë, po kur s'pas na po. Jo që ty be dhe unë që të vi për ditë. Që të pari s'ka ditë që s'ka përcej e që nuk vi. Po nashta ku morë na herë ma vonë e ma herët e. Po, po. Se dhe nesër unë që si vakti jam. Vite krone, në është shi jam prap. A ne, emrin shëpotë të. A, freme kam emrin. E, shumë mirë, Po ti unë jem Valbona. Valbona. Po. Valla bëj Valbona, boll emrin e mirë e pas ke. Faleminderit. Edhe është si rrezet e diellit po bëj që dritë. Që faleminderit. Ka të drejtë deri sot halo, qështu pos kam. E po, në është zoti ka vënu pak, po pa taku se ka, se ka lonë. Që besa boll mirë po thu. Sa e pas këtë miqtë fistan. A ka kep nana. Shumë e mirë ka. Faleminderit. Ato motër e kia, Po, motra. a mi boll mirë vëlla. Po, po. E na po besoj shi jam prap, se kina lonë me që kaq. Vëllai po ju kallzoj drejt që si kohë dali ma shpesh. Do me thonë del nesër, a? Po i nesër besoj që po. Ku me ardhë? Ani unë të pras. Që si kohë mujshi me ardhë mirë shkon po edhe mu vanu pak nëse keni dert se une ma nuk e kam problem. Muj me ju prite qitë kohë në vi zakonisht. Ani kysmet, po u pashëm prap na. Si ti në kismet zotit kena mu po vëllai. Pse jo? Ani këtë muhabet, djali mirë e vazhdoni nesër, se mu më duhet me marrë motrën e me hec ka shpia. Hajde motër me Po i mu ti se motra Valbonës u bo vonë. i shkon mirë edhe pak po rrim, hajt se Hajtë se akshami ko vakti motër. Po des bot biti. Që e din që një qenë punë e kena të shpia. Po, po më do të më qu. Veç ka dalë se ka Po mo. doj po ta qef me nejt, halo unë nëse Boll mirë ka konë qëtu me nejt. E se na shihem prap. Besoj që qimi nejtë. Më tharra për si kohë me ardhë. Mos tani unë të pres nesër. Çka po ndodh me mu kështu për çdo ditë sa po vi diçka e re po më vjen. Po sa e mirë i shkon i bëj kjo ajo fytyrë dritë. Si hona. Oh, sot, sot, sot. Lutër, Afere, që i të bë këtu? që vëlloj të të prit kesh. Nuk e të më flita? Po, ulu, ulu, ulu. Po i vëlloj ty Lutër. Po diçka sunita mirë rrugës, thash hajt të pushoj. E desha që s'ki mu vanu në dhe shumë se kesh të hejtë vëlla për pak. Se diçka s'jam të mujtë. Pse shka ki? Se di ju diçka vëlloj. I farë dhim që ka njerë që këni po ma jep ka, ka shpina. Hajtë se kur gjë s'ki, je lodhë të punu. Po, i po, be, po, po. Shabune tjera. Po gjë valla që të punë të shpis, po kam të kallzu diçka. Hajde, ajde, ko. Shka do më kallzu? Që më thove kallzoj nonës. I kallzova unë. Jo, inshallah. Qysh e inshallah. Po ju be, oj flutër. A më thove më i kallzoj? Së më pas ke pas kuptu mirë. Çka Po ke s'pas gu na pak, se kuptu dosh unë? mi kallzu më nëra. A thove ti vetë me fjalët e tua kallzoj. Po ju be flutër se... Nejse, nejse, harroj këtë muhabet, po... Jo Ko ke qysh ka harroje. ngut, ko ke gut pak. Pse jo më guti a thove vetë kallzoj. Së dosh be me nëran. Unë s'thash bash me nëra me shku mi kallzu, e. S'pas ke bo mirë heq, po... Shnosh. Qysh s'pas ke bo mirë. Po i ko ke gut pak, oj flutër, ko ke gut. Po ti vetë u më thove atë ditë shkoj te shtëpia dhe kallzoj nonës. E që tash ti po më thu mu s'pas ke bo mirë. Qysh kështu? Nuk thash kallzoj me njëra. Thash hajt këshyr për o kolla si dhe ka pak që i të fol me mue, jo me shku me nëra mi kallzu, e. E çka është që ajo për o kolla i të fol me mua e njëjti bja. Për o kolla e kum zati një djallë të kroni, po më pëlqen qështu o dosh mi thonë. E jo me nëra me shku mi thonë Allah qështu, ej se ke gut pak po. Ashtu kështu edhe jo më lodh, po të kam të drejtë, diçka s'un kush na të mujt me ne. A çka të kam faj unë që e jo? Kur gjë faj? Po s'm ki faj, po që unë s'un po rri. Qështu flutër vëllaj. Çfarë burri më rrethu vetës te? Një herë thu kështu, një herë ashtu. Kush në fije s'po të bjen? Lejtë ashtu fjalë burr pa burr. Nuk, nuk shkohet me në rani fjalën me thonë, prap. Jo nda sene që nuk do të mi thonë. Po ti a më thove më mëre vetë vetë, më thove shko kallzoj? Vëllai, sh- shtek që muj me ta mush menën ty, shans nuk ka. E pas ke vendos veç që shtu ishte. Unë po tam nuk u kundosh me në me shku mi kallzu për mua. Veç e kundosh me Edhe asir unë për nuk se. shkova në krye në vetje edhe mi kallzu po ti të shumë thove me fjalët e tua. E që i bjen ti pishman unë se ku menu. Ti a si të m'doshta çka? Valla boll rënd pe kam me thonë, po Qysh boll rënd? Valla i flutër Qysh more valla i flutër? Çka i more tu dasht me thonë qysh? S'po muj me thonë. S'e di. Qysh more s'e di ti atë posh, djetë posh, më thove shko kallzoj nonës te shpia që tash boll rënd pe kam. Çfarë njeri more je ti kështu? S'po muj mo, diçka s'jam ka du. Ma mirë me të kallzu ma herët se mu bo ma vonë. Që sa, këna ko me ty edhe s'pas ta njoh fa njeri. Për që je që si njeri poshtër, kurrë me s'i kum bo. Qa kimi bi? Qa ki moj? O zëti qa ki? Mi thash. E zati të afrimin që atë të shku të këruni. Të në shka u bo? Çka s'më tha, në më tha nuk du ty e mo. Qysh moj nuk du ty e shka pas ka bo me zëtë e marrë? Tha që e ki kallzu në në stano në s'të tha mi kallzu, tha kë ki ku tha së tash mi kallzu. Pa atë thësha i bi, atë thësha i bi. vetëm tha, tha që Oj, qika jeme, shka ka ka bo. Thësha. Të ki, të ki kam të marrë për nëpse. Po më thash, mos u gut vetë me një herë, far djali onë, far, far, far mene ko, ku ku bi. Ose dita që më ta si njeri, kur qështu s'ka bo, kur, kur kur që të kitë s'më ka thonë. Po qështu të mashtrojnë, hajt je ti mosht edhe ta mashtrojnë. Nuk ban me bi kështu shka pas ka boj. Zët e marrëft, ha. Se dita, ajo, ajo të ketë djali mirë. Hajt që kam ishallah të kam tyje, heq me s'ka po ba. Njeri që është. Heq. Njeri me dy ftyra. Po me dy ftyra te? Me shumë ftyra se. Jo me dy, po me shumë kë ka konë. Ai, vetëm thash, kë kallzoj nanës tone, të më për kishe ki kallzu. A më ki kërkush të ka dha mi kallzu, po ti po shkon qysh po ki qa vetë. Ka gjetë nga kana e ka posa, ku me ditë. Të zëtë më dhe qërë që mos u bë marak, se ma të mirën ki me gjetë e ki me marrë. Bile heq mos ni për ta, as mos e ban men. Të zëtë e marrëft, ha? Po qysh e no, qysh me ma ba mue kështu kur që të keqe s'i kum ba. E po tash me dy, dy ftyre, po me dhet ftyra, pa një me so ftyra, ka ka konë. Jo, bi, jo, se qështu të mashtrujnë, a peshe, thejsha une. Mos u gut e bi, mos u gut e bi, mos u gut, ja, nënë më ka pëlqy, është djali mirë, jo kështu e ka, që e shak ka bo. Të ma gjupi që të ka ka konë. Hm. Po i nënën e që sa e një aj kur keq kur që s'më ka thonë. Që dhe më ka prit mi me fjalë të mira, kur kur që të kitë s'më ka thonë. Vetëm tha, shko kallzoj nanës tone. Pa një bi që ti më ke kallzu mue, po aj pas ka met kërkun heq, kur kon ftyrë ma gjupi pas ka pas. Nuk ban kështu me bon, më të mashtruen. Qyre që kemi, mos u mërzit hiq. Se ka djem e djem sa dush. Shyqyr që s'a bo ma e madhe. As bile mos u mërzit, hiq, hiq, hiq mos u mërzit. Më thash, mase, qujnë këshia edhe thujnë që jetimin që shpe. Po në, qa me pas po dhaj kush tashte, qa me pa one, të me të fty me dojna për kato. Po qa të dojna one se do të me ngut madhin, do të me ngut thash e që i dojnë e vetë, po që s'ka ka konë kismet, shka me bo tash? Hajt se ka boll djem, sa mi të fillaj. Këto ka konë se i sëzej. Po po m'vje inati, inati po m'vje. E po sh... Qysh me më thonë kështu, mas disave. Hish, hish Ai kur s'ka bo qështu. Oj, bi, djemve, djemve Një herë e kallëzoj, tani ju shka i ke kallëzu. Çfarë burrë është ai që i vje pishman çka ka thonë? Ja, vlla, thyn, shka të bëj, thyn, në stemi kallëzoj. Me si cilën që të bosh. Ja, s'ka ka konë bi. Për ty edhe fon. Ka pos shtu me lyt me tyje. Ka thonë hajt jetim. Gjetë maminë e gjonë.